Partia Social Demokrate ka vendosur dhe zyrtarisht kancelarin aktual Olaf Scholz si kandidatin e saj për kancelare dhe në zgjedhjet e parakoshme që priten me 23 shkurt. Më parë nga kandidatura ka hequr dorë ministri i mbrojtjes Boris Pistorius, kështu që Olaf Scholz ishte në fakt kandidati i vetëm i kësaj partie për këtë post. Së shpejti ju njoftojmë edhe me detajet të tjera, ka shkruar ndër të tjera Deutsche Welle. Nënkryetarja e Partisë Social-Demokrate e sheh partinë e saj SPD të pozicionuar mirë për zgjedhjet e parakoshme parlamentare me 23 shkurt me Olaf Scholzin si kandidat për kancelar. Partia ka një bazë të mirë tani për të qenë fituese në zgjedhje, tha ajo. Olaf Scholz është kancelar dhe duhet të qëndrojë i tillë. Vetëm për shkak se pati një debat për kandidaturën për kancelar, nuk mund të flitet se nuk ka më unitet brenda partisë, theksoi ajo. Tani duhet të bashkojmë radhët, citon DPA Socialdemokratën, por sondazhet parazgjedhore tregojnë se në 3 muaj të ardhshëm Scholz do duhet të bëjë një hov të jashtëzakonshëm për të fituar zemrën e elektoratit. Ati duhet të kalojë rreth 15 deri në 20 pikë përqindje në sondazhe që të arritë të mund Unionin CDU-CSU dhe të mbesë në detyrë si kancelar. Pasi ministri i mbrojtjes Boris Pistorius hoqi dorë nga kandidatura për kancelar, kryesia e partisë emëroi Olaf Scholzin si kandidatin e saj për zgjedhjet e parakoshme që do të mbahen në shkurt. Ditë me radhë pati debate në Gjermani rreth pyetjes se kush do të ishte kandidati për kancelari socialdemokratëve. Pas dështimit të koalicionit qeverisës, gjithnjë e më shumë politikanët socialdemokratëve në nivel lokal, shtetëror dhe federal u shprehen hapur për ministrin e mbrojtjes Boris Pistorius në ditët e fundit si kancelar si kandidat për kancelar. Boris Pistorius është politikani që gëzon më shumë popularitet në Gjermani në sondazhe. Por të njëjtën në shkuar në mbrëmje, Pistorius dha fund debatit dhe deklaroi se sapo ka njoftuar kryesinë e partisë dhe grupin parlamentar që ai nuk është në dispozicion për të kandiduar për postin e kancelarit, deklaroi Pistorius në një video mesazh të publikuar në faqen e internetit të Partisë Socialdemokrate. Ai tha se nuk e ka hapur këtë diskutim dhe as nuk ka shtruar çështjen e kandidimit. Pistorius kritikoi madje debatin e ditëve të fundit. Debati për kandidaturën për kancelare ka dëmtuar partinë dhe i ka çoroditur zgjedhësit, tha Pistorius, duke deklaruar mbështetjen e tij të plot për Olaf Scholz.